أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد Gjithë lëvdat dhe falëndërim i takon Allahut subhanahu wa ta'ala. Vetëm Allahut i bindemi, vetëm Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet, selamet, përshëndetjet më të plota mbi pejgamberin e zgjedhur Muhammedin alayhi salatu wa salam, mbi shokët e tij besnikë, mbi familjen e tij të ndarshme, mbi gratë e tij të pastërta dhe të gjithë besimtarët të cilët ndjekin rrugën e tij me të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar xhamatli, do t'i ndajmë disa minuta para hutbës së xhumas, që të fletojmë nga ajetet e Zotit, nga hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, që të jemi ndjekës dhe përcjellës e asaj e cila po na ndodh neve dhe po ju ndodh njerëzve rreth e përqark. Ishte e radhës me vazhduar me tefsirin e ajeteve ku kemi ngelat jetë sureja e 85 me radh surja El Buruj. Mirë po, për shkak se roli xhumas është që ngjarjet e mëdha të theksohen dhe të fokusohen, sot me lejen Allahu te bareke ve teala do të flasim se tërmetët, shembjet, humbjet e jetëve, fatkeqësitë të cilat i godasin disa pjesë të tokave, si trajtohen në Kur'an. Çfarë thot Zoti jonë te bareke ve teala për këtë gjëra, nga se është ai i cili bën këtë gjëra. Kur'ani Allahu te bareke ve teala ka një çështje krejt të ndryshme nga një numër i madh i komenteve të njerëzve se pse ndodhin tërmetet e kështu me radh dhe se si duhet ju ikët tërmeteve, se si duhet njeriu ti vendos preventivat e veta nga një shembje e tillë. Kur'ani Allahu xhelle xhelaluhu i pohon shkaqet të cilat janë shkaqe natyrore. A i ka krijuar Zoti jonë te bareke ve teala i ka krijuar shkaqet natyrore. Pra nën tokë ekzistojnë hapësira të cilat mbushen her pas her me ujë dhe avull dhe erra të ndryshme, të cilat her pas her shkaktojnë turbulencë lëkundje të tokës. Mirë po, Zoti jonë te bareke ve teala është ai i cili përcjell këto dhe i shkakton këto dhe lejon në moment të caktuar të shfryhet një pjesë e tokës dhe të lëkundet. Dhe është Zoti jonë te bareke ve teala ai i cili e pengon një fatkeqësi dhe është ai i cili lejon që të ndodhë një tjetër. Pra e tërë ajo që ka ndodhë, disa njerëz e shohin vetëm në aspektin e shkaqeve dhe harrojnë se ai i cili menaxhon këtë shkaqe është Zoti jonë te bareke ve teala. Andaj sot me lejnë e Zoti xhellevare në këto minuta të shkurtra do shohim se si në Kur'an Zoti jonë te bareke ve teala e ka trajtuar tërmetin dhe shembjen, dhe se si e ka trajtuar Zoti jonë te bareke ve teala çështjen e indiferencës dhe shkujdesit të njerëzve karshi mesajëve dhe porosive që i ka një tërmet. Nuk ka dyshim se njeriu mërzitet dhe piklohet për fatkeqësin kër i ndodhë muslimanit, komshiu të ti, e kështu me radhë. Mirë po, nuk guxojmë në asë një mënirë dhe asë një sen nuk e justifikon dhe më asë një sen nuk mundemi me u shfajsue nëse neve e ignorojmë sebepin kryesor i cili e ka sjellë ata. Allahu xhelle xhelaluhu neve nuk na ka lënë hapësirë në Kur'an me mendu ndryshe asë një milimetër. Një milimetër si kur të ekziston të mundësi me mendu ndryshe do të mendonim, po nuk ekziston. Po neve sot do të përmendim pse ndodhi ajo, pse ndodhi shembja, pse ndodhi tërmeti, pse po ndodhin tërmetët, pse po ndodhin fatkeqësit. Në përbot nuk është kjo e vetme, në përbot ekzistojnë edhe shumë të tjera.
Tërmetet në dunja janë shumë të mdoja, fatkecit në dunja janë të mdoja, alarmët e njerëzit të cilat mirën me ndjekin e klimës janë të mdoja, shqetësimet e atyre të cilat e ndjekin klimën dhe kohën dhe atmosferën dhe të ftoftin dhe të nxehtin janë nga niveli lartë i alarmit. Thëtë Allahu të bareke vë tjala në Kur'an në surën El Enbiya, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Thet Allahu te bareke ve teala në Kur'an, i është afruar njerëzve koha e llogarisë tyre. Kjo është pika e parë, fillimnisja nga e cila duhet çdo njeri ta shikon çka po ndodh rreth për tina. Thet Allahu jellu ala اقترب linnasi hisabuhum, njerëzve u është afruar koha e dhanjës llogari. Cëla është kjo kohë? Koha e kiametit. Kjo koha është për me dalë për para Allahu te bareke ve teala. Wa hum fi ghafletin mu'ridun, por se njerëzit fatkeqësisht janë në ghaflet. Qa do me thonë ghaflet? Ghaflet do me thonë me pas perde. Ghaflet është me pas perde të zemrës. Pra i vendosët zemrës një pun tjetër, ajo nuk është asë qka pëndodhë me ta. Thëtë Allahu Gjelluara, mu'ridun. Dhe ata nuk qojnë kokën për këtë logari. Kjo është sebepi kryesor që Zoti ju në Gjellaluhu në këta jet e zbulon dhe e shfaq dhe e qartëson pëse ndodhë një tërmet dhe një shembje dhe një vërshim i cili len pasoja të dëmshme tek njerëzit. Dhe ajo është gafleti dhe mosqarja e kokës për problemin kyç. Nëse neve i shkojmë problemit në periferi, nëse ne problemit i shkojmë me përkdhelje, ashorohet aj. Nëse neve i themit smutit për mi abo qefin se je i shnosh, ashnoshet aj. Se kena qef na, jo, kjo nuk shkru në kërkun në botën fizike që ti një cmutit mi dham, qika, mës të lëndojna shumë, mës të ranojna shumë, ti thojna që s'ka kur gjo. Allahu Gjellora nuk thot shtu. Allahu te bare kjo vëtala thot mi atë regu se bepin të cënë është ka pluhe, smunjeve të cënë është ka pluhe, dhe pastaj të kërkohën mjetët të shërimit. Andaj në këta jetë surën e lëmbia, që të shumë në surët qumta, neve s'kemi mundësimi përmen këta jetët të cilat Allahu Gjellë Gjellëluhu i ka sjellë për të ngrit alarmin të kënjërzit. Nga se neve fatkeqësisht neve po duhet fizikisht me u prek për mi kuptu disa për i fjallet Allahu te bareke vë te ala, por duhet fizikisht me u prek, dërsa pejgamberi jonë alayhi salatu vesselam në një numër të madh haditheve të tij ka alarmuar për këtë fatkeqësi. Dhe ka thënë alayhi salatu vesselam, nuk bëhet kiameti pa u shpeshtu tërmetët. Nuk bëhet kiameti pa u shpeshtu tërmetët dhe shembjet, hasf, shembjet domethënë me gëlti toka. Por neve të komoduar dhe të knaqur me gjendjen ton i kemi than apo Zoti ton te bareke ve teala tamam me të alarmohen ata të cilët du të mu alarmue. Jo, alarmi vjen për çdo të madh edhe çdo të vogël, për çdo të madh edhe çdo të vogël. Kjo është ajeti i parë që sin Allahu te bareke ve teala përmend një shkak për shkaqeve sepse njerëzit goditen nga tërmetet. Thotë Allahu të bareke vë talë në surën El Nahl, ata emrullah, fela të stajgjilu, subhanahu vë ta'ala amma ju shrikun. Thotë Allahu gjellë gjelaluhu në ajet tjetër surën El Nahl, urdhri Allahu të ka ardhë, andaj mës të shpejtoni ata. Muhammedit alayhi salatu vë salam i ka zbit kjo ajet, kur pa besimtarët i thonin, ti që përna kërston me kiamet, e me prishje, me tërmet, e me shembje, a është vërtet kjo? A i thonë të po, kjo është vërtet.
ka mundësi Zoti me na dënuë. Dhe në unë nuk e di kur ndodh ajo. Ata në fond të talljes i thonin, bjerë ta shohmi. Ata në formë të hajgarit i thonin, bjerë ta shohmi. Po do të na me paçi që ndodh tërmeti. Allahu xhelalu tha, ata amrulllah fela tastajilu. Urdhri i Allahut ka ardhur. Te Allahu është kry kush ka mu dënu. A je din te bareke ve teala kush s'ka mu frenu pi gjunajt dhe kush ka mu frenu pi gjunajt? A je din te bareke ve teala çka tha, fela tastajilu. Mos u ngutni me azape. Mos kërkoni me u ngut azapes, se suni duroni ato. Nuk keni mundësi me durue ato. Porse kjo nuk është pjesa jonë që në takon. Ata që kanë mohu dhe kanë dhanë, bjerë ma shpejt. Qish i thojnë ata që ka i thojnë vetës musliman kiametit, hajde ma shpejt. Kjo është ma e rëndësishmja. Ata që kanë mohu në talje. Por ka shumë njerëz që thojnë, po kiameti ka me ndodhë. Me gjitha ta e lunë rolin e kërkuesit më të shpejt të kiametit. Qish e lunë këtë rol? Roli i gjunahit është kërkimi shpejt i kiametit. Kur ne si nalmi gjunahat, na vetëm se i kemi thonë Allahu Gjellera zbrite o Zot. Kur na nuk i krim varzët, vetëm se i kemi thonë zbrite o Zot. Kjo është kuptimi gjunahit. Ja i kuptimi që ka mendoj njerëzit. Kur njeri ju nuk i bindet Zotit vetë të barek e vëtë ala. Kur njeri ju thot hajt për Allahu se ka vakë. Kur njeri ju e shkel kufinin Allahu Gjellera Gjellalu. Kur njeri ju manipulon në farzin e ti, në trektin e ti, në zëqatin e ti, në duqanin e ti, në fjalët e ti, në jetën e ti, i shkel farzët dhe i shkel haramët. Kjo është vetëm se ngritje e simbolit zbrite o Zotë dënimin. Allahu në rrën nga dënimi Allahu Subhanahu wa Teala. A dhe dhëtë Allahu Gjellë Gjellaluhu Subhanahu wa Teala. I madhështë Allahu Gjellë Gjellaluhu. I madhështë me ngutë dikush ata. Ajë nuk ngutët. Ai nuk ngutët për ngutit e njerëzve. Mirë po njerëzit duhet kënë kujdes nga veprat e tëre. Nga se Allahu te bareke ve teala hidhrohet dhe hidhrimi i ti prej gjurmëve që shkakton është azapi. Azapi Allahu subhanahu ve teala. Gjithashtu Allahu gjele gjelaluhu ajet e tjera ka përmen sebepët dhe lajmët të cilat e bojnë qartë se çfarë ndodh me tërmetet dhe shembjet. Në surën Ash-Shura, ajeti 17, thot Allahu te bareke ve teala: Allahu alladhi anzala al-kitaba bil haqqi wal mizan. Është Allahu i cili e ka zbrit Kur'anin me hak. E ka zbrit Kur'anin me hak dhe me peshore, me mizan, me kandar. Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib. E i thot Allahu gjellewala për nga mirit alai salatu e selam. I thot, wa ma ju dirik. Qka e dit ti? Ka e dit ti? Ndoshta kiameti o shumë afër. Dërsa Muhammedi alai salatu e selam, kur e përshkrujti me fjalët e ti, sa është afër kiameti, hypin minber alai salatu e selam, dhe tha bu e thu, bejne jedej sea, tha jam dërguar për para kiametit ke hatejn. Si kur këto dy gishta, e afroj gishtin e mesëm me gishtin treguës. Dhe tha, sa janë afër këtë të dyja? Kështu jam dërguë me kiametin. Pra ardhja Muhammedit alayhi salatu e selam, vula pejgamberis, është vetë nga shenjat e kiametit. është vetë nga shenjat e kiametit. Andoj pejgamberi jonë alayhi salatu e selam e zbërthen të ajetin me atë se kiameti është shumë afër. Kiameti është shumë afër. Andaj dhe Allahu te bareke ve teala, wa ma yudrike. Çka e diti o Muhammed alayhi salatu wassalam se ndoshta kiameti është shumë afër? Prej ajeteve tjera të cilat kanë ardhur, të cilat tregojnë se jemi afër kiametit, afër katastrofës së madhe, afër logaris për para Allahu të barëkje vë të ala, është ajet i surën El Isra, i cili ajet mos shumë ti ka mungu në kokat e njerëzët të cilët janë godit me këtë tërmet, po edhe neve rrëthe për qarkë që se kemi pas fatin e tëre. Kjo ajet në surën El Isra
Ajeti 59, 59, surja 17 me radhë në mushaf, është ajeti që përshtypja e atyre të cilët janë godit me këtë shembje dhe këtë tërmet, nuk ju ka shku nërmend kjo ajet fare. Ky mesazh i Zotit nuk ju ka shku fare. Ma di janë silë rrethe për çarkre diçka e tjetër. Edhe na shumë prej fqinjeve jemi silë rrethe diçka e tjetër. Thotë Allahu te bareke ve teala në surën El Isra, ajeti 17. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kadhaba biha al awwalun. Thotë Allahu Gjellu Ala, neve kur gja nuk na pengon me quë alamete në univers, s'na pengon kur gja. Por Allahu Gjellu Gjellalu nuk është kur gja me e dridh kitë tokën, me e shem kitë tokën, me rënu qëllin bë tokë, me i përplasë që që anët bë tokën e thadë. Nuk është kur gjo për Allahun të bare kjo vëtala. Dhe ka bo Allahu Gjelluala në popuj të kaluar, kër e kanë tepruhe dhe e kanë kalu vijen më të kuqe që ka egzistue. Dhe Allahu Gjelluala, vë me mene ana, dhe neve kur gjo nuk në ka pengu për me qu ajete dhe alamete dhe shenja dhe argumente që ta kuptoni se për çka jeni kriju dhe për çka keni janë këtë dunja. Pse si kemi qu, dhe Allahu Gjelluala, illa an kadhaba biha al awwalun. A di pse se kemi qutat Allahu Xhellahu Ala? Se plot popu që kanë kaluar këtë dynja, kur i kemi qua ajete, s'kan besue. Çdo popull i ka thon pejgamberit të tij, a do me të besu që je pejgamber? Po, du me besu. Ka thon lutë Zotin në veta çuni alamet. Ka thon mama ku ta çoje besoni se mos ani vjen azapi. Ka thon çoje. Dhe Allah, popujve të kaluar, ju ka qua lamete. Qa kanë kërkua? Ju ka qua Allah u gjela lamete. I kanë thonë për qemull, nxjerë e pigurit një kafsh. E ka thonë, Allah e nxjerë, ama ju qka bani pastaj? Shiko njëri nga fantazit e ti që roditët. Njëri ju në imaginatën e ti lunë me jetën e vetë. A i mendonë se sa ka ta ka truni me prodhu ide, a që edhe duhet me ja prezentu Zotit, hajde, a munësh me boti? Por kjo është sprove Zotit e bare kjo vëtjara. A dhu kështu, a munët me pasbohe? A e kishë bohe dhe kështu? Dhe kështu mundohet me u nga tru, në trurin e tina. Dhe ju kanë thamë për nga mërëve të galuar, hajde ti nxjerë pigurit, por që e mund një kafsh. Hajde ti nxjale të dektin. Shemull i kanë thamë Salihut, a munët mund nxjerë pigurit një deve? A ju ka thënë munët, munët se ajë që të kanë nxjerë ti pa u konë hiq, ajë nxjerë, po këkëfërcia jo të sle me besuti. Ajo këkëfërcia dhe këmgullja se s'munët, ti harove të vetën ti ku ishe para të atlinë distande. Kush e ka bo logarisët ti ki mu konë? Kur kush? Allah u janë kanë nxjerë nga hiqi në diçka. Tha munët. A më mos kërkoni kësi ajete, se kur të vinë, s'ka prapë. Dhe e qoj Allahu Gjellu Ala, dhe e qoj Allahu Gjellu Ala, dhe i përmbysi pasaj se ta në prapë zbesojna. I thëjshin Musajt alej salatu e selam, hajtë në gjallet vdektin, si dush me të besu, e në gjallte dhe prapë zbesonin. I thënin Isajt alej salatu e selam, a mun është i mi thonë Zotit tanë? Shiko kjo imaginata njërzore ndërshekuj për ta provu Zotin. Ha, a mun është i? Njerëzit kur fillojnë me provu Zotin, atëherë Allahu ja u qonë azapin ka si ja u mërmenja. Kja u qonë azapin ka si ja u mërmenja. Mos ta vendosmi në sprov Zotin ton Gjellewala me imaginatat tona, se disë në vendos realisht ata. I than Isajt alej salatu e selam, mirë, A mun është ti ati shka qërë me akthisit? Tha po, a mun është ati shka e ka zgjebën me ahek? Po, a mun është ti, unë e mledhi do loq edhe e baj plomb, a mun është ti me ba plomb për një me? Tha po, me lejnë Allahu Gjellu Ala. Dhe i bani Allahu Gjellu Ala në dorën e Isajt alej salatu selam. Në fund që ka thanë, a mun është ti, shiko njëriju se si nuk ndalën kërkesat e ti. Tha, a mun është ti mi thanë Allahot,
me e zbrit një sofër me plot ushqim, hazar. Tani Isai a.s. qëka ju fa? O ju njërës, o kita të qka ndodhëna nuk ishin mund argument se mundet edhe kjo? Po, orse njeri ju nga kokëfërtsia e ti, nga menjëmatsia e ti, zvarritët rrëthe për qark mohimit, rrëthe për qark refuzimit, rrëthe për qark edhe pak diçka, edhe pak më ka ngellë së mujën zemër, edhe sa duhet, edhe sa duhet. Atar dha Isai a.s. O, zota munë, a pe zbrit një sofer? Qka ju tha Allahu Gjelluala? Inni mune ziluha aleikum. Une e zbriti ata juve. Ja u zbriti sofrën bashkë me ushqimin ati. Hit, haza. Ama kushdo që mohon pas kësajna e pret një dënim shumë i dhemshëm. Ska pas ta jo, zotë, këthejmë edhe një herë, se të ka këti shumë herë. Zotë jo, neve në ka këti shumë herë, pas i kimi thonë, amunësh edhe një herë, që shtu me në kalëzue. Allahu, herë pas herë, për na paharojna. Herë pas herë, Allah, nuk janë, nuk është shumë 10 vjetë a i me të kujtue. 10 vjetë kalanë mu menue. Ana njerëzit, kur ndodhë një tërmet i madhë, thojnë, deri para 15 vjetëve, kur e kena majtë, mera tërmetin e funit. Pro 15 vjetë kalanë mundësi me mendue, dhe ti kur gjosë ke bo mes 15 vjetëve, posë që kur ka orë tërmeti, ditë ki thonë, para 15 vjetëve ka pas ndodhë i tjetëri. Kas njeri ju e ma menë, ama mes 15 vjetëve nuk e ma menë se e ka mush me gjunaje. 15 vjetë e ka mush me gjunaje. Apo, andaj thëtë Allahu te bare kjo e te ala, wa ma mene ana en nursile bil ajati, illa ke dhebe bihel evvelun. Neve nuk na pengon me i qua jetët, pose njerëzit i kam përgënjështrue. E tani maje men këta jetë, nga se kja jetë para se me lexu thash, atyre që ju ndodhin Shqipëri, tërmeti dhe shembja, jo që na e dim të mshefte, na i dëgjum komentet, i dëgjum sondajet, i dëgjum të fol njerëzit. Rallë dhe rallë dhe rallë dhe hiq, nuk tha dikush, që kemi bo o njerëz? A kemi bo faj dikun? Po si kur donin mi thënë Allah, që ka në banët i ozot, ti i kifajet. Qështu u prit tërmeti dhe shembja. E Allah u gjellëma thot, a unë i kam fajeta, që ju bani gjunahe. Allah u është i akuzuar, kura ja u dridh ju e lëkun tokën, po mirë ti aspe kujton që të tankohen për rrje qeta. Ajo e qeta të të mu pagujt. Dhe s'ka lip Allah u gjellë kur gjopi neve, pos mi thënë, pedina ozot, pedina, faliminderit. Ka që në ka lip e neve. Dhe ti s'mun është mi dalë hakë është Allahu Gjellë Gjellalu. Mirë, po shiko mentaliteti njërzve. Që ka tha Allahu Gjellu Ala? Ne mundemi me qua jetë. Mundemi me qua, për dit mujna me qua jetë. Por se, po pëjtë para juve, kër ju kanë ardha jetët, i kanë përkë njështruve. Ka tha njave dhe kjo sihër është. Ja dhe kjo është sihër, dhe kjo magji, dhe kjo na u kanë, na u kanë tërbulu neve sytë. Së po shohim, thëtë Allahu Gjellë Gjellalu. Wa atejna themuden nakate mu bosiraten. Dhe na popullit të themudit, qiko kjo vë shembu, dhe Allah u gjela, dhe na popullit të themudit, ja kemi qu një deve. Deve e ka kriju Allah u gjeli gjelalu të madhe, mu bosiraten, e qartë. O kon muajgjize krimi saj, o kon mrekulli krimi saj, dhe Allah u gjelu ala, fadhale mu biha. E ata u bënën zhumë qartë. Ata u bënën pa drejtë. Ta një kjo pjesa e fundit e ajetit o shumë rëndësi. U e ma nërsilu bil ajeti illa të khuifa. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, e na nuk qojmë do një shenjë. Ka thënë Abdullah ibn Abbas, ibn Gjeriri, Mujahidi, djetarët e muslimanve ibn Kethiri, në komentin e fjallës Allahu Gjellu ala 59, 17, wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Dhe na nuk qojm tërmete, shembje, marrje të bereqetit të tokës, prishje të rendit, vrasje të shumta, egërsinë mes raporteve të njerëzve. Këto janë prishje të rendit. Ajeti ka thënë Allahu xhallahu ala. Po na ndalmi të tërmete dhe të shembja. Thëtë Allahu Gjellu Ala, na nuk qojmë dhe njëherë ajet, tërmet, apo shembje, illa të khuife, veç për një qëllim. Shumë është interesant, veç për një qëllim.
Dhe njeriu që këtë qëllim s'ja qëllon këtë hec dikun tjetër. Allah dhe tërmetet veç për një qëllim i kemi që, veç një, jo dy, një. Dhe qaj qëllim nuk realizohet. Dhe njeriu madje, madje cilët rreth gjërave të cilat prapja bin tërmetin ato. Prapja bin tërmetin ato. Apo na propozojnë eva atje në për portalet ndryshme njerës të pacip, të pa dhe dishën për çka vanë, ti kalë mina doqira, ti kalë mina doqira dhe po mos po qetësohet situata. Njerës të cilët dalin pira kijes dhe nga kalëzojnë eve, hajde nga ta qetësojnë atokën. Shqimtarë du të mund ngritve dijet lartë, çka bojnë? Ajo është vetë se bejbi që ka ndodhë, na prap e bojnë qatë se bejbi për me ndodhë dhe prap. Çka dhëtë Allah u gjelonë në surën Isra, ajeti 59. Nuk i qojnë ajetet posë për një qëllim. Cili o zotë qëllimi? Të khuife. Mi u tut juve pizotit. Mi u tut juve pizotit. Nga se njerëzit s'pi tutën Allah u gjelonë gjelonë sa duhet. Nuk i tutën njerëzit Allah u subhanahu wa ta'ala sa duhet. Dhe çështja Allah u gjelonë merë çështja ma e vogël. Allah u gjelonë merë çështja ma e vogël kur kemi rahati dhe qëtësi. Kur kemi rahati dhe qëtësi, dhe kur kemi pastaj lëkundje dhe dridhje, hutohemi çka ndodhi. Sudasht me ndodhë. Sudasht me ndodhë gabimet. Ajo o konë gjurme e pashmangshme. Andaj neve në gjdo gjuma e lexojna një fjalë për nga meri së sellem. Gjdo gjuma e lexojna. Cila është ajo fjalë? Kur janë ismin a khutbët, shka thojna? Kjo është fjalë për nga meri të lejë salatë e seramë. Inna alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nasta'gfiruhu, wa na'udhu billahi min shururi enfusina, wa min sejiati a'malina. Gjdo i avë, Muhammedi a.s. ja ka përsërit që këtë fjalë muslimanve. Dhe na, kjo fjalë dhe zërë, a dini sa lezohet në dunja? Gjdo gjami e ka farz në gjuma, khatibi me lezu që këta, inna alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu. Po që ka dhe më dhamë kjo fjalë? Muhammed e selam thotë qdo, inë elhamdelillah, falëndërimët i takojnë veç Allah, nahmeduhu, ne falëndërojmë Allah, wa nesta'inuhu, dhe kërkojmë ndihmë prej ti, wa nestaghfiruhu, dhe kërkojmë falje prej ti. Tani, kjo pjesa që ka vjenë, shumë rëndësi, sa prej njerëzve të na i kanë falë, 50 vjetë gjumaja, e ka kuptu që ka të thonë khatibin këtë fjalë. 50 vjetë gjumaja, dikush 10 vjetë gjumaja, dikush 1 vjetë, mjafton, qka ka thanë Hoxha, a u kanon një ditë, qa po thotë me ki këtu për qdo gjumaj, inë elhamdelillah, qka kjo? Kjo është fjallë Muhammed e salatu selam, kjo pjesët qka vend tani, qka do më thanë? Wa ne u dhu billahi min shururi enfusina. Muhammed e salatu selam në kam suhe qdo gjumaj me e kujtu dhe me thanë qështu, kërkoj mbrojtjen nga Allahu, prej sherrit të nefseve tona. Ka vjen e keqja. Ka na. Jo ka aj. Ka na vjen e keqja. Çdo gjumana ka thanë, thuni muslimanve, le të kërkojnë mbrojtje nga e keqja vetë vetës. A për di qka e keqja vetë vetës? Kur du hajtë se po du me bo. A be haram, e gjeni arsjetu i mune. Kjo është shururi e mfusina. Kjo është e keqja vetë vetës. Kur ti akomodosh me gjunaj, kur ti e letëson gjunaj, kur ti e justifikon gjunaj, kur ti dhu hajtë se isha dhe bëhet mirë, a besë u ka dridha gjë, nuk dridha të na. Ekshë të më radhë. Kjo është ka tha Muhammedi alayhi salatu wasalam, wa na'udhu billahi min shururi enfusina, dhe vazhdoj dhe tha, wa min sejjiati a'malina. Alayhi salatu wasalam. Ne ka shëru Muhammedi alayhi salatu wasalam gjdo sen, por neve nga hutia e dinamikës së kësaj bote, nuk po i shpjegojmë gjërat me analizat e duhura. I shikojnë njerëzit të hutuar duke kërkuar ndonjë analizë që ka mendon. Analizat më të sakta janë analizat e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Çka tha Muhamedi alayhi salatu wasalam? Wa min sayyiati a'malina. O Zot, na ruaj nga pasojat e këqija të punëve tona. Na ruaj nga pasojat e këqia të punëve tona. Po e përsëris. Tha Muhammed e selam në çdo hutbe, o Allah, na ruaj nga pasojat. Pasoja do më thonë vjen pas asaj çka ti ke bërë. Të këqia e veprave tona. Pra ti o Zot nuk i ban ato, po se na i kena bërë të këqia.
Andaj në hadith tjetër tha Muhamedi alayhi salatu wassalam, "Wa sharru laysa ilayk." O Zot, sherri s'është prej tyje. Pika vjen sherri. Sherri vjen prej të këqijave, të veprave të njerëzve. Andaj ajeti surës El Isra, ajeti i 59, është bazamenti i cili shpjegon çdo tërmet, çdo shembje, çdo vërshim, çdo prishje të rendi që ka e banë Allahu të bare kjo vëtjara, dhe mesajji kryesor, më i larti, i cili duhet më u thelu në zemrat tona, përveç dhimbjes dhe piklimit dhe solidaritetit dhe shprejes së ga dishmëris për të ndihmu e tjetrin, nëse na nuk e kuptojna mesajin, këtë të shkojnë huq. Krejt dhe të shkojnë huq, nëse na nuk e kuptojna mesajin, pse na e qovë, o Zot? Pse na e dridhe tokën dhe na e shembe tokën? Pse e bane që ne e mos qemi rahat në tokët, të cilën tina ke krijuën ta? Tha Allahu Gjelluala, wa ma nursilu bil ajati illa të khuife. Dhe na nuk i qojna ajetet, tërmetet, shembjet, humbjet të bereqetit, prishet rendit të cilët e shpjegua një prej disa prej djetarve. Kjo qëfar argumenton se mesajji dhe porosia e Zotit është, o ju njërëz, drujuni Zotit juve, drujuni, kini frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Një ditë prej ditëve u dridh toka në Kufe, ku jeton të Abdullah ibn Mes'udi radhiallahu an, shoki për nga merit alai salatu selam. Dhe Abdullah ibn Mes'udi është dietari Kur'anit, i cili e ka mësu Kur'anit dhe për nga meri jon alai salatu selam, dhe logaritet nga dietarët të cilët i nëzjerin konkludimet nga fjala Allahu Gjelle Gjelaluhu. U dridh toka në Kufe dhe tha Abdullah ibn Mesudi, e juhën nas, o ju njërëz, inë rabbekum jes ta'tibukum, o ju njërëz, Zoti juve po kërkom pre... Shikoni, shikoni kjo lidhje drejt për drejt e tërmetit me Zotin, drejt për drejt. Pra me njëherë Abdullah ibn Mesudi, mësusit të cilë e kanë djerë shkolla e pengamberit tonë alejsa, aje kanë djerë si mësus për njërzimin, e cila shkoll sot është rashegua në medhebin e hanefive. Abdullah ibn Mesudi logaritet njëri prej burimeve, zanafilove të medhebit, të hanefive dhe shumëre medhebeve të cilat i kanë rashegu muslimanët. Shiko ki mësues i madhë, qëfar ju tha muslimanët kër u dridh toka? O ju njërëz, Zoti juve po lipi juve. Shiko, dridhja tokës, Zoti juve po lipi juve. Qa po lip? Jesta tibu kum, po lipi juve mi than, o Zot, na falë se kena gabue, e kena të pruhe, kena bo zullum, i kemi lanë dëtyrat, i kemi lanë fartët pa kryje. Fe a tibu, tha Abdullah ibn Mesudi, andaj bëjeni. Banë ma shpejt që ata që ka belip Allahu të bare kjo e të ala. Shërimi i smundjes të fatkecive që në ndodhin neve, cila është? Është në këthimin të Zotë i jonë të bare kjo e të ala. Nuk është në analizat me prita të ndodhe ma e zë ndodhe. A ka o dikush që i ka kalzupi për para se ka më ndodhe? A ka o dikush që i ka kalzue? Po mi pas kalzua ta ishin të nërmu, dëllni për këtu. Por jo, sepse Allahu të bare kjo e të ala, nuk ka mundësi dikush më para e mëru për tina. Tha Allahu gjelluar në Kur'an, hua ju gjiru e la ju gjaru alej. Është Allahu i cili e mbron, ka ndoje. Kur kush së nëmbrohet për Allahot? As kush së nëmbrohet për Allahot? Andale të afusim në kokat tona, në shpirtrat tona, në qenjët tona, nuk mundemi me ikë për i Zoti Gjellë Gjellalu. E vetë mja zgjidhje, e vetë mja mundësi që neve në takon është me ndrejsh raportin, me ndrejsh lidin tonë me Allahun të bare kjo vëtjala. Andoj kjo është i përket ajeteve të Kur'anit të cilat flasin për tërmetin, të cilat flasin për tërmetin. Pra në Kur'an, rezumeja kur'anore e krejt ajeteve cila është, është Allahu Gjellë Gjellalu her pas here, kohë pas kohë, periud pas periude, njerëzit i dridh dhe i lëkund dhe i shkund. Por çfarë arsye? Illa të khuife, vesh një qëllim. Dhe ajo është mi thanë, tut njuni, kini frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe frika për Allahu, që ka do më thanë? Djetarët kanë definicionet shumë të atë frikës për Allahu Gjellewala. Definicioni më i afër,
me shëriatin Allahu Gjellewala është kryrja e farzeve dhe largimin nga haramat. Që kjo është takvallëku? Kjo është mi pas frikë Allahut te bareke ve teala. Andaj mesajji kuranor nga tërmetët është cili është që ti kemi frikë Allahut subhanahu ve teala. Sa i përket haditheve dhe fjallët për nga mberit alai salatu ve selam, kanë arë një numër i madhi haditheve për nga mberit alai salatu ve selam, dhe cilat e bojnë të qartë se shka do të ndodhë para kiametit, shka do të ndodhë para se me ardhë kiameti i madhë. Disa njerëz nuk u shkon për stati me folë për kiametin, dhe disi dojnë me diskutu e këta në një nivel të mjekullimit dhe hutijes, se kjo nuk ka lidhje me kiamet e kështu me radhë. Kjo është për shkak se njerëzve është ngurcu zemra dhe nuk i trajtoj dhe nuk i lidhin gjërat me Allahun te bareke ve teala. Të gjitha gjërat në univers lidhen me kiamet. Të gjitha gjërat dhe prishet e rendit lidhen me kiamet. Pejgamberi jon alayhi salatu selam nuk ka ndodhur një send në univers apo tek njerëzit, apo ndonjë datë që ne ka përmend, apo ndonjë ngjarje që ka përmend për të ardhmën, vetëm se mrena asaj ngjarje ka fut kiametin. Madje pejgamberi jon alayhi salatu selam kur ka folur për dëxhallin, i cili dëxhall do të del shumë vonë mas dhejkës për nga merit alai salatu e selam, Muhammed alai salatu e selam atë shumë ju ka fol sa që sahabët kanë mëndu sa ajt del tash. Atë shumë ju ka fol e ata kanë mëndu mësë putil ka tash ki. Deri sa Muhammed alai salatu e selam tha, nëse del tash une jam mbrojtja juaj, une jam mbrojtja juaj. Kjo çka argumenton? Atë shumë ju ka fol se do të del dhe gjallë, do të mashtron dhe gjallë, do të mashtron dhe gjallë, sa abët kanë të po vëdil katashaj. Edhe pse aj ka me dalë shumë më vonë. Kjo argumenton se në gjarit Muhammed alayhi salatu selam, muslimanve ja u ka lidh me qka? Me Allahu Gjellu Ala dhe me kiametin dhe me logarin. Pre hadithi dhe zëtë kanë ardhë, hadithi se ne kanë gjeri ma muslimi nga pejgamberi jon alayhi salatu wassalam, ka thënë alayhi salatu wassalam, se jekunu fi akhiri e zemen khasfun. Do tjetë hadin që kanë gjeri ma më tabarani, do të ketë në fundin e zamanit. Fundin e zamanit. Pra kjo dunja ka një zaman, ja ka caktu Allahu Gjelle Gjellalu, pri fillim dhe rin fund. Në fundin e zamanit kjam pajtu kitë djetarët se kur thuët fundi zamanit përfshijet mas dhejkës për nga medit alej salatu selam e këndej. A na rok neva jo? Jam pajtu djetarët se ku të thoi për nësam funi zamanit e ka për qëllim ku të vdese aj derin kiamet. Derin kiamet neve në rok pa më dyshje se i e rok edhe sahabët i rok. Sahabët e për nga medit alej salatu selam i përfshin. Thotë Muhammed alej salatu selam, do të ketë në fundin e zamanit khasfun wa qadhfun wa maskhun idha dhaharatil maazif wal qajnat was tuhilletil khamr. Thot për nga meri alai salatu e selam, do të ketë në fundin e zamanit shembje të tokës, tërmetë të shumëta, do të ketë. Dhe këtë adhide ka transmitu edhe Ebu Daudi se para kiametit do të ketë dridhje të shumëta anë mban botës. O njështë duke të din ku është baza, ka të ardhë. Pasaj do të Muhammed alayhi salatu selam, wa qadhfun wa maskhun, do të ketë edhe gjujtje, po do të prishën vende, do të shkatrohen vende, wa maskhun, dhe do të ketë shëndrime, do të ju deformohet. Njerëzve kanë diskutu tjetar, a do të deformohen formë fizike, a do të deformohet shpirti i tëre. Shiko Muhammed alayhi salatu selam thash, dhe ju tani vlerësone vetë duke e përcjell gjendjen, sa prej njerëzve e lidhen dhe e analizuan tërmetin nga këndi Kur'anit dhe hadithit për nga mbirit alayhi salatu selam. E tani Muhammed alayhi salam pas e ka dhe do të ketë, pse do të ketë ja Rasulullah? Tha Muhammed alayhi salatu selam, kur do të shfaqen, kanë thonë djetarë, pse ka thonë kur do të shfaqen, se ato ekzistojnë. Qëto që ka i përmenë tash Muhammed e Samato ekzistojnë, kanë ekzistu sa ekzistojnë njërzimi. Mirë, po kur do të bëhen halal në publik, kur do të lejon në publik, kur do të jetë si,
si jo normale e qka si ban ato, tha ndodhin këto gjëra. Tërmete, shembje e prishit të rendit në tokë. E para, kur dhe shfaqen instrumentet muzikore. Kur dhe shfaqen instrumentet muzikore, kur dhe të lagaritet me një dit a i cili zngon muzik, kjo ataman aso taman? Apo, a është kjo taman a nuk këtë taman? E kur dhe të bëhet kjo qikas publike, atër Allahu Gjellë Gjellalu i dhrohet. Dhe kur t'i dhrohet, Allahu Gjellë Gjellalu e dritë tokën. Allahu në ruen nga dënimi i ti, nga azapi Allahu Gjellë Gjellalu. Kjo e para, e dita, wal qajnat, dhe do të bëhem publike, ha, vajzat e reja të cilat këndojnë. Qajnat është vajzat e reja të cilat këndojnë për qefin e njerëzve. A jemi në këtë kohë të ndëruar gjematlija, apo nuk jemi? A jemi në këtë kohë, apo nuk jemi? A sa njeri e logarit? Apo, ma dje dhe këtë ligjërat dikush mund me përceptu. Habe hoxha për thejka që këngtarët e pas kam bo. Për kush e ka bo? A hoxha e ka bo? A hafëzët e kam bo tërmetina? Nëse nuk e kam bo këngtarët, korupcioni, kamata, muzika dhe alkoholi, kush e ka bo? A që ka i bi Allah u sejzda, kush e ka bo tërmetin? Muhammed e Sram dha, kur shfaqet muzika, haptazi. Dhe kur shfaqen këngtarët për qefin e njerëzve, was tu hillet il khamr, dhe do të bëhet publike, legjitime, shumë zyrtare, rakia. Rakia. Çdo vend raki, çdo vend alkool, lloj-lloj alkooli. Llogaritin se je prapambetur si moskish në dyqan alkool, si moskish restoran alkool, si moskish aty në vendi ku je në alkool, apo? Po flasim për rreth e për qark, nuk po flasim për lokal të vogël, ndoshta në lokal të vogël, elhamdulillah, janë gjërat jo në atë nivel çka flitet rreth e për qark. Por nëse ti kalon pak ma ande, e shef se rakia pijet sa piti uj, rakia pijet sa ti pin, pin gjërat halalit, langët të cëti ka kriju Allahu Gjeli Gjelalu. Tha Muhammed e Islam, kur shfatën këtë të trijat, prit një tërmete, prit një shembje, prit një shkundje të tokës. Dhe gjërat të tjera cëti ka përshkujt për nga mirë Alehi Salatu, vë selam në adidit të shumëta, në e lusme Allahun të barek e vëtala, që Allahut në ruan nga dënimi i ti. Ta përmirëson shëqërijën tonë, ti ruan muslimanën nga fatkeci të cilat kanë mundësi me i kaplu ato. E lusme Allahun të barek e vëtala që Zotë i unë gjele gjelaluhu, ati ku kemi gabu Allahut në falë. E lusme Allahun të barek e vëtala që Zotë i unë gjele gjelaluhu, gjunaat tona, gabimet tona, Allahut i ishlijen. E lusme Allahun të barek e vëtala që Zotë i unë gjele gjelaluhu, në trajton me rahmetin e ti dhe mos në trajton me drejtsin e ti. E lusme Allahun të barek e vëtala që Zotë i unë gjele gjelaluhu, të gjithë të dëmtuarit, të gjithë ata të se të kam pësu e lëndime, Allahut të barek e vëtala ta mundëson që të rikthehen me vetë dije, të kthehen me dije të plotë sepse ka ndodhë, të përmirësohen. E lusme Allahun te bareke ve teala që Zoti on te bareke ve teala na mundson me punu vepra të mira deri në frymën e fundit, na ruan nga këqija deri në frymën e fundit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.